Falënderit kryetar, nderuar ministër, të nderuar kolegë deputet, dashur qytetarë të Republikës. Shqyrtimi i këtij ligjit në fakt ka qenë paraqitur në datën 6 respektivisht 7 prill, ku ka koinciduar edhe me ditën botërore të shëndetësisë. Por fatkeqësisht për shkak të rrethanave është dashë mushtyr dhe ka 2 muaj që nuk po shqyrtohet. Dhe mendoj që nuk ka pas shënim më të mirë se sa ta shqyrtojmë dhe ta votojmë këtë ligj, cili në fakt prek gjithë qytetarët e Republikës, se sidomos pjesën e shoqërisë që është më vulnerabël dhe pjesën e shoqërisë e cila ka nevojë më së shumti, siç janë pensionistët dhe siç janë pacientët të cilët nevojitën të marrin terapi në mënyrë kronike. E kjo e drejtë është e drejtë e cila sigurohet edhe përmes deklaratës universale për drejtat të njerëzit, edhe përmes paktit ndërkombëtar për të drejtat ekonomike e sociale, por edhe me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra, fatkeqësisht qytetarët tonë ndër vite nga një drejtë e garantuar, një drejtë e garantuar ka qenë vetëm një drejtë e privilegjuar. Do me thënë, ata që kam pas mundësi, kam pas tyra më të mëdhaja, kanë gëzu të drejtën për me marë terapin e cila në shumë raste është e domosdoshme. Ju e dini shumë mirë, kolegë të nderuar, që pandemia ka vënë në pikpyetje shumë sisteme të avancuara shëndetësore, ndërsa te ne shpërfaqi një problem të madh që është i lidhur me sektorin farmaceutik. Pam në atë kohë edhe abuzime me barna, po edhe rritje enorme e të çmimeve në tregun farmaceutik. Kështu që krahas rritjes buxhetit që qeveria ka marrë për barna, normalisht e njëjta të arritë qytetari duhet ketë edhe një rregullativ ligjore. Raportet ndërkombëtare, po edhe raportet e disa shoqatave vendore, por edhe autoriteti konkurrencës ka konstatuar që në Kosovë janë prokuruar barna prej 300 deri në 800% më shtrese rregullare. Që do të thotë, pavarësisht ndarjes buxhetore, mënyra e menaxhimit e prokurimit, do me thënë, ka sjell menaxhimin e tillë që bari mos të arrinë të qytetare. Kështu që përveç rregullimit të barnatorëve komunitare, rregullimit që shpjegoi edhe kolegja Kollçaku dhe ministri Vitia, të tregut me shumicë dhe pakicë që merr vlerat mesatare më të ulta si referencë, fillimisht shtetet e rajonit, e nëse nuk është në shtetin e rajonit dhe vendin origjinës, merr për referencë çmimin mesatar më të ulët në shtetet e Bashkimit Evropian, për referencë Estoninë, Bullgarinë dhe Sloveninë. Ajo që unë du ta them para jush është ky ligj rregullon çmimin e unifikuar të gjitha barnatorëve. Në këtë mënyrë kthem besimin e qytetarit te sektori farmaceutik që mos të kërkojë në shumë barnatore çmime më të lira, sepse siç e dim sot nuk është i rregulluar në këtë formë. Po ashtu ligji ka paraqitur një komision vlerësues ku ul dhe shmang mundësitë e konfliktit interesit. Dhe çka është e rëndësishme, ligji rregullon në të ardhmen edhe rimbursimin. Sepse kam dëgjuar nga kolegët që është diskutuar shpesh që ndoshta më be prioritet do të ishte të sjellet ligji për shëndetësi dhe sigurime shëndetësore. Këta nuk e mbe vendosin njëra tjetën. Për kundrazi, ky ligj sot është i domosdoshëm në të ardhmen, kur ta miratojmë ligjin për sigurimet shëndetësore, edhe pse një ligj është në fuqi, po kur të funksionalizohet si i tillë. Ajo që për fund desha ta them është fakti që ky ligj rregullon edhe prokurimin e barnave në sektorin publik. Sepse nga njëherë është kriju një farë përshtypje në diskutim që rregullon vetëm pjesën e barnatorëve dhe tregun me shumicë. Në fakt kjo rregullon edhe pjesën e prokurimit publik, sepse mbi bazën e çmimeve të afishuara në portalin zyrtar, konform këtij ligji, mund të prokurohen barat. Nuk mund të prokurohen barat me çmime siç janë prokuruar deri tash 800% më shumë e 300% më shumë. Andaj unë mendoj që është një ndër ligjet më kryesore dhe këtu nuk duhet të kemi dallim as partiak,
as dalime të cilat mund të ndajt. Kështu që emrusi përbashkët është ligji i cili sjell edhe cilësi, edhe çmime më të ulta, po edhe transparencë më të madhe sa i përket këtij sektori shumë të ndyshëm për qytetarët e Republikës. Andaj ju ftoj të gjithëve të votoni pa dallim. Ju faleminderit.